Gjend Seiko ka mbaruar studimet pranë Universitetit të Tiranës, Fakulteti i Ekonomisë, për gjatë periudhës shtator 1987-gusht 1991, ku është diplomuar për Ekonomi Industrie. Seiko ka kryer studimet pas universitare dhe zotron diplomën Master në Kontabilitet Ndërkombëtar dhe Menaxhim Financiar pranë Universitetit të Glasgow, Departamentit të Kontabilitetit dhe Financës, Skoci i Mbretëri Bashkuar, për gjatë periudhës shtator 1996-tetor 1997 ku ka mbrojtur temën e dizertacionit për roli i bankave dhe privatizimi i bankave në ekonomit në tranzicion. A i ka punuar pram Bankës e Shqipëris në periudën 1993-1995 në Departamentin e Mbikqyries në pozicionin e Inspektorit të Mbikqyries, duke u angazhuar për egzaminimin e bankave private apo joint venture që operonin në Shqipëri. Për gjatë periudës që shorë gush 1996, Sejko ka shumë pjesmarës në egzaminimet e bankave trektare Shëbaha, Joma e Chicago, shtetor 1997, janar 1998, ka punuar pram Bankës së Shqipëris në Departamentin e Mbikqyries, në pozicionin e krye inspektorit të Mbikqyries, si përgjegjës për përgatitje në raporteve të Mbikqyries bankare, si pas sistemit Kamels. Zoti Sejko ka punuar edhe pram firmës Deloitte në Tush, në periudën janar 1998 dhe në djetor 2000, si auditor i lartë dhe konsulent, në periudën janar 2001 dhe në gush 2001. Ka punuar në Bankën Amerikanë të Shqipërisë si drejtori i divizionit të auditimit të brendshëm dhe përputhshmërisë, duke qenë përgjegjës për procesin e kontrollit të brendshëm të bankës. Në periudhën qershor 2002-qershor 2004, zoti Sejko është rikthyer të punojë pran Bankës së Shqipërisë në Departamentin e Mbikëqyrjes në pozicionin e shefit të sektorit të ekzaminimeve në vend. Sejko ka pasur edhe eksperjenca të tjera në banka të tjera të vendit dhe aktualisht zoti Sejko mban postin e zëvendës drejtorit të përgjithshëm dhe drejtorit të divizionit retail dhe rrjetit të degëve pram Bankës Soshete General Albania, ku mbulon një sër dhe dhe është antar i Komitetit të Menajimit të Aktiv Pasiveve, antar i kshilit në të CG Leasing dhe antar i Komitetit të Kreditit të Bankës.